Me ikjen e Sali Berishës nga drejtimi, PD-s u larguan edhe shumë figurat të tjera të politikës aktive dhe asaj paskuintave. Një ndërto ishte edhe Erla Mëhili, ish-zëdhënësja e Sali Berishës, e cila ishte e ftuar në politikon mbrëmjen e djeshme. Brunja Bukuroshe tha ndër të tjera se, nëse humbet PD-ja duhet të respektoj standardin që ka vendosur Berisha, nëse nuk fiton, duhet hap kraun dhe ta provoj dikush tjetër, u shpreh Mëhili. Me sa duket, ajo nuk e ndiqka fare liderin aktual të PD-s, I cili ngulte këmbë si mushka mbrëm, I ftuar tek Fevziu, se do të fitonte edhe pikë. Pyetje së gazetarit se ç'do bënte në rast se nuk fitonte e djathta, Luli I përgjigje me një vendosmëri mahnitse, që nuk dije se nga I buronte se nuk ka shanse të humbas. Nëse, nuk është çuditë mos e ke dëgjuar lulzimin Erla, sepse ka qenë vetë duke dhënë intervistë në një tjetër kanal televiziv. E pyetur për kryeministrin Rama, ajo tha se ka nisur të imitoj Berishën dhe adhuron në fshehtësi atë. Në fakt Erla, lideri suprem, diktatorët e thonë më shqip, ngjajnë me njëri tjetrin. Pra, fare padashje, kanë të njëjtat gestikulacione, tike nervore, strategjie të tjera, edhe sikur të mos dojë ta kopjoj Rama Berishën dhe anasjelltas, ngjajnë në etjen për pushtet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.